Përshëndetje shikues të televizionit Dasma. Sot është 10 shtatori dhe ora është 8:30 e mëngjesit. Ne jemi nisur për në Mushtesht. Kur të shkojmë atje, do e kuptoni se për çka është fjala. Do jetë diçka risi. Përshëndetje shikues të dashur të televizionit Dasma. Po e fillojmë kështu emisionin më të ri në televizionin Dasma. Emisionin Kush është nder. Po e fillojmë pikërisht këtu para derës së këngëtares sonë të minjohur Renzi Osmani. E me siguri u bët kurios të dini se pse jemi këtu pikërisht para derës së këngëtares Renzi Osmani. Ajo sot e ka ditëlindje. Ne kemi ardhur ta befasojmë atë. E emisioni Kush është nder pra i kushtohet ditëve më të veçanta të VIP-ve tonë, si ditëve të ditëlindjes, mandej ditëve të përvjetorit të martesës së tyre e shumë të tjera. E unë tani do të shkoj tek makina, aty kemi një tort dhe një buqet me lule. E që një falemderimi veçantë shkon edhe për sponsorët e emisionit Kush është nder, Lulisht Jalabi, e cila dhuron një buqet me lule për Renzi Osmanin për nder të ditëlindjes së saj, si dhe Jara Cake, e cila është përkujdesur për tortën për ditëlindjen e Renzijës. Pra, këto është buqeta me lule dhe torta për ditëlindjen e Renzijës. Kjo është e emisionit Kush është nder, pra arritëm këtu deri tek dera e shtëpisë zonjës së Renzi Osmanit. Jemi në orët e para të mëngjesit, ne tani do të rrokasim në zile dhe besojmë që Renzi është zgjuar. Ne po presim këtu edhe pak para derës së Renzijës. E përmenda edhe më herët që jemi në orët e hershme të mëngjesit dhe me siguri që Renzia nuk është zgjuar ende. Surprizë, mirë më njësë, Renzia. Mirë më njësë, Shikues të dashur të televizionit Dasma, jeni duke u shoqëruar me emisionin Kush është nder. E cekëm edhe më herët që emisionin Kush është nder e kemi startuar me këngëtarën tonë të minjohur Renzi Osmani. Pra kemi ardhur t'ja urojmë ditëlindjen sot. Renzi, përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Edhe pse nuk e kam prit, mirë po faleminderit shumë, me gëzoj ardhja juaj. Ishte kënaqësi dhe është kënaqësi për mua. Renzi, unë në emër timin personal edhe në emër stafit televizionit Dasma, si dhe për shikuesit e emisionit Kush është nder, ta urojmë ditëlindjen edhe shumë tjera. Faleminderit shumë, është kënaqësi për mua të marr një buket me lule, një ëmbëlsirë nga televizioni Dasma, përgatitur nga ju të dy. Faleminderit shumë, mirë se keni ardhur. Unë tani dua ta tregoj tortën dhe besoj që kam e të pëlqim. Nga mbishkrimi këtu që po e shoh pasticeri, e mora me mend më njëherë që është. Atëherë është po, është ëmbëlsirë që ka dhuru Jara Cake, ndërsa lulet janë nga Lulisht Jalabi. Shojmë tortën. Është kjo torta e të vëdasmës për ty, Renzia. Po, faleminderit shumë, po. A me hongër këtë ëmbëlsinë, çka po thuni? Të hom bashk? Patjetër, patjetër. Edhe pse ti ke nevojë, mirë po unë ndoshta pak. Mirë po, e mirë se ardhur, faleminderit shumë. Që është për ditëlindje, nuk na bën dëm. Një ditë po e hap. Renzia, ndoshta është pak herët se kemi marrë në orë të hershme të mëngjesit, mirë po e kemi planifikuar që me siguri veç mëngjes muj me gjetë Renzien në shtëpi.
po shqyrë që më keni gjithë qume prej gjumi, se me tonë drejten, deri vonë mëro me disa shoqet mija të kanë bo një befasi, kemi nejë bukur gjatë, edhe kështu që sot, edhe sot besoj që prej fëmijëve të mi do të kem nejë surprizë, u zhova ma herët, me shku me i dhonë pak në gjyrë flogë, edhe isha tu përgadit, mirë po falimderit shumë, është knasi për mua, edhe pse kam qëlluar kështu, mirë po, mirë, për shikuesit tonë do tjetë dështa pak diçka më ndryshe. Remzia, me që është ditëlindja ju i sot, me siguri tër këto vite, ka ndonjë ditëlindje cilën kështë do është me e veçum, ose cila prej ditëlindjeve ka qenë më e veçanta për ty? Për zotin, këtë ditëlindjet i kam me shumë urime, sidomos tash përmes Facebookut, përmes Instagramit, që dy ditë më vinë urimet, që i falenderoj shumë dashamirë të fansat e mi, dashamirë të këngës time. Po çka kisha veçu ditëlindjen, që kisha veçu shkollës fillore? Kam nostalgji për shoqet. Kanë qenë pak më ndryshe ato ditëlindje, nuk e di, ndoshta nuk i kemi pas shumë këto gjona si sot që i kemi, ndoshta s'ka pas shumë dhurata, po kanë qenë diçka si ma të afërta, ma drejt për drejt i kemi festu. Që kisha me veçu ditëlindjet veçanta? Gjitha për mu janë të mira, shqyqër zotit që pëjmërin vitet, shqyqër zotit që ndoshe mirë me familje, me fmi, me shoqëri, me gjithë njerës që më duan i dua. Po, sot është shumë e veçantë këtë ditëlindje për mu, befasi, më nxes, po e shif një fill vetja më shpi, burin pun, fmit në shkollë, edhe po me ndoj pak më vonë me festu, me familjen time, me njerës të mi, po e kisha vequ edhe një ditë lindje, se shpesh herë në thirin me 10 shtator për dasma, për mramje, mirë për nuk kam shku as një herë, po ka qenë një vajzë e cila gjithmonë i ka pëlqy këngët e mija edhe... Ajo pas ka qenë një fanë se ju aja, po jo? Po, ajo zbashku me të fejumin e vetë për kohë gjatë, kanë dëgju këngët e mija edhe kështu që kanë vendosë në dasëm t'yne me qenë unë prezent me këndru. Edhe kishin caktu dasmën me 10 shtator. Mirë po vajza dheke edhe për cjeljen e saj, edhe ditën edhe në mramje me kënu. Hej mërë zëtë, tash për qëfar sikletim keni dhonë, po asësi nuk u largojshin. Për gjdo të shmim, ata nuk dëshin më mlonë mësë me kënu në dasën tyre. Unë nuk e kam zakon me këndu për ditë lindjen time, mirë pa aty e thejva ligjin, edhe shkova, edhe ditën, edhe në mramje, dhe më thonë edhe ditën e dasmës, kur është banuse ajo të prindrit e saj, edhe në mramje, martes bashkë me bashortin, kam këndu, kështu që ka qenë një ditëlindje e veçantë për mu, edhe mu më ka pëlqy se me nda me gjitha ta njerëz, edhe knaqësin time, ka qenë e mirë, kuptohet. Pak më herët e përmendet që e keni festu dhe mbram ditëlindjen, pra ditëlindja jote pas ka fillu me u festu qysh prej mbram, apo jo? Po, mbram me disa shoqet mijat, që së ndahemi kur, kemi vendos, kemi shku në preval, edhe pse pak na morë ftoft, mi e po atje kemi qëndru, bukur gjatë, edhe jemi knaqë, mirë, me motrën time, me shoqit e mirë. Kështu e, gjithmonë, ma bëjnë surprizë, kanë dëshirë me festu një natë para, sepse e din që të nesër mëndë duhet t'je me familje. E tashme që e din që ditëlindja gjithmonë është të shëshuar edhe me dhurata, na tregoj se qëfar dhurata ke marë në bramë. Një e kam aty për i vajzës e kam marë, sepse sinqerisht nga një herë fmitë dhe ngelin, mam, qka me dëbli, po qka me mble bre mam, po kur gjë hiq, një përqafimi ju i mjaftën për mu. Edhe vajzë e kishë bo fotografit e mija, bashkë prej e vogël të rritë, kjo drurja aty ndështë në ndëri me marë, edhe prej burit e kam marë dëratën, mas 12 natës, edhe prej vajzës, ashtu e kanë shprehi, edhe një dorat modeste, nuk është që ku me ditë shka, edhe pa dorata, s'ka nevoj, mjafton dashuria atyre. Ndërsa për djalin e kam Prishtin, të shof, nga kaftu për dark, në gjatë mirë, e knaqësi, kur fëmit të bëjnë surpriza, edhe i veçojnë këto ditë, tjeshtë, të lënë për knaqësi.
Po neve ka qenë sot një knasi shumë e madhe, ne kemi marrë për Prishtinës edhe jemi nisë drejtet e shpia ju, mirë po du me të regu diçka interesante që ka nga ndodhë. Gjatë rrugës, kur kemi mbrinë mushteshte, kemi taku një njeri edhe pëtëm se ku është shpia Remzis. Ajna ka dërgu, në bas të rrugës që shna tha, kemi shku të shpia e familjes të prindve tu. A doli dikush, a ishte dikush? Jo, në fakt na nuk afrum aty të shpia, mirë po kemi shku asaj rrugë. Mirë po, qaq njeri miraj që nuk pedi asë emin, asë nuk pedi kush është, edhe me falemderu, se pak problem për një ambient që nuk e një, për më orientu, edhe më ndej e ka në bajt men me qëfar makine jemi dhe na ka varë për mas deri atje. Po, edhe tham, fali, thasërim, nëse e keni kërku shpine burit Remzis, ta është diku ma poshtë, në tha i kum dërgu të nona. Po. Po, unë nuk jam e martu me largë, keni po edhe vetë, pak një 100 metra, si jam shumë largë. Remzion, kësha pas dëshirë që mendoj me neve disa prej duratave që i keni ju këtë në shpinë e ju që i keni marrë gjatë gjithë viteve. Që këto dyja për ndoj mas pari, edhe për ndoj tash si vjetë madha vajza një dhurat shumë që më pëlqeu, edhe një dytë vitit ka lum, edhe një kur i kam bërë 30 vjet. Për ndoj ato, ka shumë dhurata, po kryesisht janë parfume, unoza, bijuteri, gjona, po diçka si madhë veçantë për ndoj një një. Kjo vajzës, më duk shumë interesant. Ja, tu rritë kur ka qene vogël me mu. Prom, gjithë natën ka që drumë, po drumë, thashtë, qka po banë, tha kam dhe tyra. Thashtë, hajde, kur shko isha me po, jo, mësin mërëna, i zëtë, shka të bo. Edhe kur ma soli, mami të dua shumë, 2015, edhe është problem për zotin edhe fëmijët edhe unë, edhe kemi ngel nga njëherë nuk bime dhe qëpar dorat është me bo, pak si problem, se dhe sa kjo është e vitit kalum, djali edhe vajza e kanë bo. Keni e gjithë familja bashkë. Me familje kemi qenë Paris, një fotografi që më ka pëlqy shumë, shifët e gdhendur me guri. Të dytë edhe djali edhe vajza, kjo si ma e veçantë për mua. Kemi pas një shëtitje bashkë me fëmit, me burri në për Evropë edhe ju kalon për shtypje dhe më thonë ajo shëtitje edhe me njëherë ma kanë bo mua për ditëlindje. Që fotografit po të bëj kanë shumë përshtypje ty, sepse me të vërtet janë kujtimin ma i bukur. E vërtet, unë i du këto gjona, sepse gjitha parfumet e arje, argjendje, hargjohën, janë gjona që mund është edhe vetë me i blep, mirë po këta janë kujtimet pa harru. Fotografia mbetet. Kam edhe disa gjona tjera, e kam edhe një video që ma ka bo një vajz nga Shqipëria, Fatma. Ajo ma ka bo me gjitha kongët e mija nga një pjesë, dhe me thonë për vite me radhe, dhe ajo është e mirë, mi por nuk po munde me tregu tash. Po kjo që po qëndron shkallë tu, pas ka një mbishkrim fantastik. E she, kur ule mi atje, gjithë familje e shumë, familje, këtë shkrim anglisht. Family forever, a? Kjo është e vajzës. Ma ka sjellë prej Amerikës, kur ka qenë Amerikë, vajza, edhe e kom nuk në që ta kemi gjithmonë parasysh. Atë e veçantë, interesante. Kuptohet. Këtu ke fotografi është nga familja Lutfiu, që ma kanë dhënë vitin 2001 për ditëlindje. Besoj që është e bukur, punim me dorë për tretë, edhe kjo është e veçantë për mua. Kam shumë tjera, mirë po, thash, është problem gjitha me imbajtë dhe me i rujtë. I kam gjitha, mirë po, disa gjona janë që hargjohën, nga njëherë dhe ndë një qokoladë, nga njëherë, së është e thonën gjithmonë në gjona me vlirë. Që përmende këtu qokoladën, unë tani po propozoj të shihëm tortën. Pa tjetër, me knaqësi, gjithës. Remzia, para se me shiju tortën, majs pari për të pës, apo të pëlqen kështu? Shumë e mirë, e kuqe, tamam zemër.
Shumë mirë, faleminderit shumë. Nuk e kemi ditë moshën për me vendosë qira. Besoj që na i falë. Sko nevoj. Ma mirë mos me di. Faleminderit shumë, shumë. A të kënej vetë? Ma mirë se vetë vetës mi kënu, a ka? Po gjithmonë të i bo, jeshi, dasmat e huja, mramjet e huja për vetë vetën shumë pak. A? Edhe në përshpi, ka një herë pritën me kënu. Një jam bo qëjtin vetës. Një mirë se kënë njërë, me të vërtet, një emocion i pa përshkru, një mëngjes i bukur që s'më ka ndodhë asë një herë, se si që po e shihni, une gjithmonë jam vetë në shpi, edhe nga një herë, shpesher për ju tham edhe nonave tjera, ju veç dy fmi, 4, 5, 6, sa do një bani? Nështë, mos me med vetë, une vetë nuk jam, po gjithë paradit jam shkon vetë. Vajza, bukur shumë dorë gjata, edhe djali ashtu po banon Prishtin, unë si shpo e shifni po rikë të në moshtisht, edhe shtu që me bo fmi sa ma shumë, edhe mos me med vetë, po prapë për ishë dhe që të duke që rritojnë. Ka 7-8 fëmijë kanë vetë se vetë edhe kështu që... Ku e di, prapë le të vendosim se cili për vejtë. Mje po unë gjithmonë dëshira ime me qenë ma kalablak, ma shumë, familje ma amodhe. Copën ma të modhe për vetë, ja? E prejva për më duket. Jo. Faleminderit shumë edhe njëherë. Naksi Rënofshi. Faleminderit shumë. Edhe ti i bëfsh 100 vjetë. Kamermani, besoj që kam dalë mirë se si kur quhet njëri prej gjumit. Një po, duhet me qenë edhe natyral. Ti e bukrë edhe natyral, pa të mundësin sëtë me të pa. Shumë, Rënofsh. Rënofsh. Më tash po e lo mikrofonin këto se du me e shiu torte më tash me Remzijan. Apo të pëlqen? Shumë e mirë. Ambëlsirave si ju tham jo kur. Shkof tjetë amal si kjo ambëlsin. Faleminderit, faleminderit shumë. Remzija, gjatë tërë kohës telefoni veç po dridh, me siguri po vinë urimet për ditë lindje. Po, me qindra. Shumë urime kam prej dje, kur kanë fillu. Qka me thonë? Qysh me qenë njeri u maj lumëtur kër ishe gjithë të orime prej fansave, prej njerëzve që duan kongën, që për ishe. A ti shojmë disa orime me siguri pas kam Facebook, më Viber? Fatma nga durë si zemra ime, yllë ime, gëzuar zemra, 100 tjera të tërej gjithë të mirë, jetë lumëtur, të dua pak u fi. Kjo është njën prej fansave ma të qarta, si që shëtojnë të atritë. Nderime Ajdinin nga Shkupi, urime, zemër, gjitha të mirat. Po e shini edhe vetë, shumë lule, shumë. Pa kufi, falënderit, kënarësi, nuk di si me i falënderu këta njerëz. Mirë po, edhe kënarësi edhe ma madhe, prapë ju që erdhët, edhe pse shumë kërkesa për emisione, për televizione, mirë po ju më erdhët pa pritë e pa kujtu, kështu që... Mirë ja kalu. Kam pas shumë ftesa dhe pej televizioneve tjera për ditë lindje, mirë po më duk pak si e te për të me exageru ditë lindje, mirë, shyqyrë zotit, kanë të shirë njerëzit, do shta mi ndo këto momente me një artist, mirë po unë edhe sa e lumëtur që për imërim të vite pak edhe për zotin, po ikin vitet. Mirë po me gjatë, kjo basi që ju ishte befasi për mua, erdhët surpriz, faleminderit shumë. Natyra e misionit është e këtilë, surpriz. Me të pas tirë në në telefon, pas ke pas më në refuzu edhe njeve. Pashëm kanë tirë shumë, bile bashkë dhe polemika me djallin tim, pse mamë nuk përshkën e për emisione. Tash mamë jem lodhë, jam e pa përgaditur, tjeshtë kam pas bukur shumë dasma, mramje, edhe mramë me të mderi vërë me shoqet e mija, kështu që me sytë skuqë nuk shkot në për emisione, tash po duhet herët, mirë po
besoj që edhe në për televizionet tjera do të gjej kohë dhe do të shkoj, edhe pse ju personalisht në keni thirrë disa herë, mirë po, unë për të ja fjallën publikisht që ka mesit dhe torit do t'jem e pranishme në misionin tuaj. Me studia, po ku e zhvilloni nuk e di. Me dëshirë do t'vi. Rëmzia Sapo e pranoj që diku ka mesi i tetorit ka me qenë e pranëshme në emisionin Dashuri për Kongën, sepse me të vërtet një numër i madh i fansave kanë kërku që ti me qenë e pranëshme aty. Mirë po, unë do ta marrë edhe në gjatin, problemi se në gjati është këtu në Zvicër, bile dje shkoj, e patëm një dasëm edhe iku. Dy atri i kishim radha, zi kështu, mas njëse ka me arë, sepse prap kem një mramje, e pak si shumë po i bjen, mirë po do ta zonë edhe në gjatin edhe do të vim bashkë në emision. Rëmzia, falemderit shumë edhe një herë për mirëpritjen, edhe shumë vite tjera të lumtura bashkë me gjithë familjen. Me ambërsirë të ujën. E po kështu është natyra e emisionit, edhe po vjen shumë mirë që e filluam emisionin e parë me ty, edhe na ka shku shumë mirë edhe po na shkon marë. Falemderit shumë edhe një herë, falemderit që gjetët po me ardhë, falemderit për këtë surprizë, që ka t'ju them? Falemderit shumë e prej ti edhe për mirëpritjen. Pas ka numër të madh viewsave këto në vetë se e dim që është njëra prej faqeve më të klikuara. O, tu e falenderu djalin. Djali i rinë gati se unë për veti nuk kam edhe shumë kohë, po gjitha mesajeve që kam vinë fanpage, është e pa mundur mos më ju përgjigjë. Ka, dhe më thonë, lëvdata, ka kritika, ka falenderime, ka porosi, unë e gjithave, jafë, gjithë tyre të ku që kam i dërgoj një apëthej mesajën. Dështë a jam ma e sakta edhe ma e përpikta në këthimin e mesajëve. E gjoj kohën edhe e shot që njerëzve ju vjen shumë mirë kur i këthej mesajët, dhe më thonë nuk i ignoron, nuk i nënçmon, ata që dun t'i mirë është me ta. E kështu që ja mundesh me i po, asë një nuk e lo pa ju përgjigjë. Mirë, me që është një rjetë sociale dhe është një farforme një mjetë komunikimi. Do me thëmë përderi sa dërgot një mesaj edhe duhet me u këthy. Ja, për shumë, kur pysin për dasëm, a jeni e lirë me 37 orë, pas taj, ka shumë. Do me thëmë këtu u kjo është edhe si mjetë pune. Mjetë komunikim. Dhe mëzje tash dërnë me e postu selfën që e bënë në bashka? Po e postoj, që po e marrë qëtë foto, po më duke që mirë kemi dalë. Qka po shkrujmë? Surprizë nga... Po. Të vë... Për... Ditë lindje. Rëmzia, me sa po shohone, kemi marrë shumë like me këtë selfie, ja? Që, 3 minuta janë, për 3 minuta janë 379. Që, veç 3 minuta. Vetëm për 3 minuta, 379 like. A nuk është mirë, a nuk është knaqësi. Ja, sa e postu? Po. Që,